Zoti Shej, çfarë i frikësoni më shumë, që do t'ju vihet shteti pas, si që tha Zoti Manja, apo që do ju shkulli veshin? A do më presi veshin? Tani do themi në një fjalë Shkulli se tha. këtu është bërë Po lajm, jo, ma është bësh bërë lajm. komenti për këtë dhe bëj pastaj çfarë do të komenti të duash. Ma thuaj përgjigjen për këtë. Do flasim në një fjalë për arsyem se ne u përplasëm, apo Pa do tjetër. merremi Pa me tjetër. gishtin e do merremi Po me për anën? arsyem, Po pra aty jo, do po kjo dalim, është për tani, arsyem se flasim u për përplasëm. arsyem se u Ti përplasëm, dhe jo çfarë i pse u duash përplasëm. ndërkohë? Që Unë, do të vihet shteti pas, jo, tek unë biznesi jot, po të apo kisha frikë, Mos duket do në të shkulli çudi. Po të veshin? kisha frikë, nuk do isha aty. Nuk do merresha, nuk do përballesha edhe me atë. Kjo shikon, ai tregon vetë se ç'është. Një çata quhesh, gangster. I korruptuar, ai dut, gënjeshtar, çata quhesh. Ai flet vet. Nuk kam nevojë të flas unë për atë, flet vet. Ai jepini mikrofonin, se ja bën vet gropën vetes saj. Tani, arsyeja pse u përplasëm, kjo është më e rëndësishme. Për amnistinë Dakor? penale, U përplasëm sepse unë thjesht i thash, ti këtu para 3 javësh erdhe, gënjeve opinionin publik, gënjeve deputetët, ju the që do aprovojmë amnistinë edhe nga amnistia nuk do ketë asnjë të korruptuar që do përfitoj. E tha këtu para 3 javësh, dakor? Tani pas 3 javësh, spaku doli e tha që të paktën 100 veta përfitojnë të dënuar nga GKK-ja, që ky thoshte në asnjë mënyrë nuk do ketë. U përbetua. Tani e kuptoni ju çfarë do të thotë? Që një ministër i drejtësisë gënjen parlamentin, gënjen opinionin publik, edhe pa gjë të keqe pastaj spaku i liron. Në një vend normal, minimalisht do të jepte dorëheqje. Tani unë këtë thash, nuk thash ndonjë gjë të çuditshme. Tani ky, me sa duket, nuk është mësuar që i thon të vërtetën, që nuk e lën që ama s'ka gjë. Se ky është problemi, që këtu nuk ka njerëz që thon të vërtetën, do të fillojmë të themi të vërtetën, ose nuk themi gjithmonë të vërtetën. Dhe vërteta shkakton atë, të njëjtin reagim ka patur Gjaçka, të njëjtin reagim ka patur Gjiknuri. Të vërtetën, thash thjesht një të vërtetë, asgjë Okay. tjetër, as më shumë, as më pak. Tani reagimi është i njeriu që mendon se shtetin e ka të vetin, e thot me që ti po musliman mua tani thot un jam, i çfarë? Un jam ministri i drejtësisë. Si më flet ti mua ashtu? Un jam ministri i drejtësisë. Un të vë shtetin nga pas. Kupton ti çfarë bëhet? S'po e fshin lojën këta. Fjalë për fjalë. Po e fshin çfarë çfarë? Fjalë për fjalë. Nuk po e fshin lojën këta pra, nuk okay, kanë fjalë për fjalë. Nuk kupton ti çfarë do thotë i thuash një përfaqësuesit opozitës? Sa zgënjeva, as thash e din gjithë. Ata dëgjoj pak çanin si e shef, para se të shkojmë në reklama. Është jo, është e rëndë. Është i rëndësishëm dhe mendimi i gazetarëve. Është e rëndë, jo ka nervozizëm, duket që ka nervozizëm në atmosferë kështu dhe në radhët e pushtetit dhe fatikisht unë nuk e kuptoj dot se si një ministër, domethënë, do dalin nga fortore parlamentare, është shumë e rëndësishme dhe nga ku e thua, ëh? Është ai muhabeti që kam thënë ti. Nga e thua se po të shmo po ta thoshte. Kjo fakte vuri dhe më serioze. Po ke bëj, pse po ta thoshte për shumë. Po ta kjo në rrugë, ta kapte mikrofonin në rrugë dhe ti vë, mund të duket se ai si batut që po nga parlamenti, aty kam më merr një kështu, pavarësisht se parlamenti nuk vlen në kuptimin e, nuk është se vlen ndonjë gjë sot. Okay, okay. I ka rënë bursa fare, po kuptimin se ministri i drejtësisë vetë nga parlamenti dhe i thotë duhet me shteti me ty. Se ti ke portale që thonë pra, do thot, e mua un sot kur e dëgjova atë, nuk ka rëndësi që është goni apo jo. Ka shumë prezant, po. E, po një sekond thash, është un e di që në fakt underground kështu funksionon shtetet më. Po nuk e thon publikisht. Vjen pas, po nuk e vjen pas që të vën njerëz që din gjëra, që marrin info në çdo shtet dhe në shtetet duket në dukje më demokratike. Ej, të marrin njerëzin. Po. Të marrin njerëzin, ela. Të marrin njerëzin. Ka vetëm një dallim që një ministër jashtë nuk e thot publikisht gjë. Ndërsa këtu, me sa duket, ej, okay. Ju ka dalë cipa është fare. Jo, ju ka dalë cipa këtu, me nuk e fshejnë. Pra, në qëse gjua, themi ne, është shpikur në këtë botë. Për të fshehur atë që të fshehur në mendimin, në vërtet, okay. Këtu ka rënë kjo teze, kupton se ku jetojmë apo jo? Nuk ndodh kjo është perlë. Edhe sikur ti janë të vërteta, dëgjoj. Më vjen. Edhe sikur po jo sa bukur dëgjoj. Edhe sikur gon shejaj valla. Më janë shpifje. Po dalë, po edhe sikur ti ishin të dalë një sekond. Më lër. Ishte portal që financon. Më lër ata. Këto vende të armike. More zotri. Më gon. Ka financoj portale. Paguaj gjithë taksat një me një. Ai nuk nje një sipërmarrës. Ai nuk nje asnjë sipërmarrës që paguan taksat siç e paguaj unë. Edhe unë të garantoj Oregon, që nëse unë sikur një ja, tashkelje në sa do pak të zgjota bëmë. Sa do pak këtu prit prit sekond. Sa do pak mua do më kishin futur do më kishin vënë prangat. Ata bllokuan biznesin thjesht sepse qiradhënësi okay. Kishte shkelur lejen. Ndërkohë tatimet kishin marrë me qira një ambient, Ore. një zyrë
Totalisht pa leje. Iku tani. Çani. Përfundoi tani se duhet të shkojë reklama. Është sigurt vërtet Gonsheja. Gonsheja apo dikush tjetër, më nuk ka rëndësi kush. Po. Në këtë rast është Goni me që kemi këtu. Ti kish ti bënte vërtet to gjëra me që të që në fund fund ato që tha ai atje nuk dishte sa penale ishin. Ça tha Ursiu në fakt, që sponsorizon portalin. Tipo evazion fiskal. A, evazion fiskal, evazion fiskal, po. Kjo është penale. Po. Dakor, tani, e sikur të vërtetë ishin këto, nuk i thotë një ministër drejtësie në parlament, në asnjë vend. Shteti duhet veproj, pavarësisht se shehaj. Në momentin që ai bën këtë nesër, po të goditet shehaj. Shefi ton çdo lloj gjyqi. Se thotë mos do tri. Është një soj si me Ramsin, më kupton ç'bën Ramsi në raste të caktuara që i kanë pellë dha siç bën me Belerin. Çka nuk i tha, sulmoi një javë, bam brenda, dhe sikur Ramsi mos ketë dorë. Të arestimi Belerit. Lidhen gjërat. Po tani nuk ka njëri që se kupton këtë gjë. Po vrasin prap, se ka me njerëz tani, nëse njerëzit s'kan asnjë vlerë, ky është biznesi këtyre. Po për ata që merren, për aktorët. Mirë. Për rivalët të vërtetë, po mëse kemi vërtetje. Po më shkoj mendja mos se është një gjë. Kam një pyetje të fundit përpara se të shkojmë në reklama për Manjanin, duke qenë se ka qenë. Pak sikur jetonin kohët e Gestapos. Sot më duhet. Flamurtar, me që jemi në kohët e Gestapos. Se bashkë flamurtarin që